Gjykata e shkallës së parë në kryeqytet ka rrëzuar për herë të dytë prokurorin në lidhje me kërkesën për pezullim nga detyra të kreut të policisë bashkiake Florence Hoxha. 48 orë pasi organi akuzës i kërkoi këtë institucioni pezullimin e Hoxhës, i cili ishte kallëzuar penalisht nga disa familje në Tiranë për prishjet e paligjshme të ndërtimeve. Gjyqtarja Ariana Caco ka hedhur poshtë kërkesën e prokurorisë, si të pabazuar në prova gjatë një shqyrtimi me dyert të mbyllura, që zgjati për afro 2 orë. Ashtu si dhe herën e parë kur akuza u rrëzuar për pezullimin e kryepolicit bashkiak, pas pretendimeve për ushtrim dhune nga dysh inspektorët e bashkisë, edhe përgjatë seancës gjykata ka lënë në detyrë Hoxhën. Sa po ka dal nga ambientet e saj, veti paditur i Florence Hoxha, tha se u vë në vend drejtësia. Po zbatimi i ligjit, shteti ligjor dhe janë të vetëm parimet e punës që urrëshin policinë bashkiake në zbatimin e tij. Kërkesa prokurorisë u rrëzua e pabazuar në ligj dhe pa mbështetur në provë. Para ditën e së mërkurës, Prokuroria e Tiranës dorëzoi në gjykat kërkesën e dytë brenda pak ditësh për pezullimin e Florence Hoxhës. Shkaki kësaj kërkese kanë qenë 7 kallëzime të banorëve të kryeqytetit, që denonconin atë për njanshmëri dhe paligjshmëri në prishjen e objekteve të tyre. Pak javë më parë, njëta gjykat rrëzoi akuzat Anila Çobani dhe Etleva Duros, ish inspektorët e tatimeve që paditën Hoxhën për ushtrim dhune.